Po, kurko, jemi tek e diell me ftuar të shumë dhe interesant. Është rasti i një mikeshe speciale, e cila është autentike dhe vetvete. Ajo ka gjetur hapësirë dhe shtratin e saj të vërtet tek muzika. Tek muzika. Ingrid Gjomi! Përsi po eci. O, jo, veci unë nga dalë, dalë. Kjo e që këto? Nuk them kod që është vetë vetja. Do me thënë, edhe sot, admironi lukun e saj, pusane saj dhe me zjecë. Para se të nisi një biset shkudrë me ty, Ingrid, falenderi që ka arë të këne. Do doja të prezentoja me dy miqë special, që janë Lali dhe Luli. Dalë nga dalë, shkoj. O, po, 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 po. O, Ingrid, kjo është vëndi jotë, thjo dhe nga kamera. Ingrid, o nimf, o përëndeshe bukuris, o përsos mëri hynore, me se të krasoj syrin tënë të ëmbël, kristali është baltë për para ti. Ama, ama, Lali, si le njerë të komplimente, si le. Ama, që për gojën të... O, Ingrid, o, ilë bote! O, Ingrid, o, sa i që e... Faleminderit. E frisi, ha? Ingrid. Jo, nuk e frisja. Ingrid. Gjithë të komplimente kështu bëmë, bëmë. Ne kemi përgatitur një test tani për të parë se sa shumë i njef kolegët e tu. Inshallah e kaloj. Tani, do në thuash se fasat e cilës këngëtare Juri Sahati 12. A, është për fansat, bëjtë fjallë. Fansat e cilës këngëtare Juri Sahati 12. Me thënë drejton të dështoj ke kjo kuici, se nuk dua të përmënda asë një përkesh, kjo është për qeshë në fakt, nuk është është në një gjë, ma thuaj ti. Fansat e Rita Orës. Po, në base po, e meritori të orë, normal. Të gjithë fansat me suksesin që ka Rita Ora, normal. Fansat e kujtë këngëtari falen më shumë. Fansat e vëndezër dhe priftis, do e gjithë shkurë. A, lejohet shukur të ndimojnë? Të kretja tjetër do të ndimë. Të Sinan Hoxhës? A, e gjithë. Gjeta. A, dhe pjithë tjetër, ajde. Shushyre, shushyre për një. Fansat e kujtë këngëtari lahen më shpesh. Tu mund të gjej vetë? Po. Smit. Jo. Fansat e Kozmat Dushit. A, okej. Pyetja e fundit, Manush. Fansat e kujt... Ta gjej Manushi këtë për mua, se unë që ka pa përgati të farë. Fansat e kujt këngëtari vuan nga depresioni. E stresit. A, ja të regon. Shishyr. Lali me Luli. Ata doni të njini nga afor dhe që përgati të kujtësi në rallës. Që eja, Ingrid, dal nga dal. Bëjmë një biset shkurëtër në këte që bëjmë këndin e së vërtetës. Kundi është më rehatë? Këtu jam më mjë me qërë skaletat. Rehato. Ingrid, realisht falenderit që ke pranuar ftesën to. Ke një agendë super të ngërkuar. Po, pa, ajde bëjmë një biset shkurëtër. Përveç kësaj është edhe biri në mes që... Gjitha bashkë. Gjitha bashkë. Edhe, me thënë drejtën, televizioni është një impenjimi madh, një dëshire madhe, dëshuria jona, por që ka ato dëvetat që duhet impenjohesh, unë përshumë kam gjithë ditën që ja kam dedikuar emisionit tëndë, edhe... Ne të falenderojmë, sepse naturisht një divë si ty nuk në vjen shpesh. Përnë ca pyrjet thjeshta dhe nisim një biset. Tjetër. Ti ke që një fmi rritur para kohë, apo një vajz tipike kuklash? Vajz tipike kuklash, jo. Një fmi rritur para kohë, por me synimet për baletin, dëshirën për artin, base edhe pak e shikuar nga motra ime, dhe base kjo ishte një frym që... Por nuk kam qënë që të meresha me kuklat, isha një njëri, ile një kuriozitet vogër, pa e zjatur shumë. Para disa ditësh kam hapur një kuti që e kisha kur isha 9 vjeç, dhe jam habitur, surprizuar se dhe e kisha haruar, dhe kisha një super agent të të mereshme, që thëja jam unë kjo. Vërtet? Po, kisha orarin e mësimit, dhe kisha një takim preciz, në asë vetë më kuptoj që një fëmi 9 vjeç të kisha atë. Në fakt, ti urit e shpetë. Edhe prej nisit, po ti dole, nuk pate këtë, kjo është në përqenë këpërgjitë, edhe në kështë mendoj. Ti ke provuar ndërko edhe në balet, edhe në aktrim. Por terenin një përstacëm, terenin në përstacëm gjete tek muzika, ku ngele gjatë dhe ku vazhda. Ngele, ngele. Atere, unë nuk është se kam varuar shkollë muzike, është gja e thënë kjo. Bolë që jam pjesë e shotë, kjo ka që në ndraime, njëri ju në përpjeke për gjetur vetën edhe me bolë që të kesh ambicje
dëshirë për të qënë, edhe unë këtë them se kam arritur sepse jam pjesë me publikun tim dashur që më supporton. Edhe shkollën e kam mbaruar për aktrim, është e vërtet. I nisim ka thënë rezervoje këtë gjë, se ajo dashuron regjin. E din gjithë, të bëjmë një të atërgjitë për i nisin se e kemi një kërë speciale dhe e kemi në plan për të aftuar, se da jo e ga super agent të ngjeshur. Por nuk është se ka qënë dashuria ime aktrimi. Ajde këthejmi që ke 97, ti ke thyrë ca tabu. Ta thuesh në i gjatë. Trëmba. Se më tja, këta këta fatë sëtë. Ta thuesh në i gjëqë, në i koment asaj kohë. Koment, po mirë, atere ka qënë... U ngritën bia, to. Atere ka qënë revolucion, dëshira ka qënë e madhe për të bërë foto, ne merim lek nga prindrit, që ato një qimi lekshin, të kishim atë të setin tonë. Them që ishte ditë shka nga dëshira jonë, por nuk, po të shikosht tani, nuk është se janë foto të të mërshme. Atere në atë kohë bërë mbuj, sëpse ishte një vajzë vogël që pozonte, të ntonte, buzdetit me një tyllë, edhe e mbajtëm ne mi shpatlat shpërthimin. Të ka pyshur ndo njerë, ka pyshur punu këtuet, ndo të e kemi ndërtuar që gabim të pytje, po. Fama i nisit. Jo, më ka rëgulluar. A, pra si të ka influencuar? Në ato fjidhime, që nuk e dip se vetë shpallë e shesha, gjithmonë, nuk kam qenë asë njerë mis në shkollë. Kam qenë gjithmonë organizatore. Base isha më mirë me organizimin, se sa me mësimet. Edhe, me sa duket, ma jepnin të gjithë të drejtë që unë të organizoja. Vetë shpallë e shavet, isha gjithmonë në juri, edhe pësi isha më shatare me gocët e tjera. Kishtë më të bukra se unë, po nuk e dip se gjeja vete në juri, ose në një svilat në të cilën, dilje pasaj ti e fundit. Ti ishe normal si gjithë gocët e tjera. Por fama i nisit në atë kom, atë mëndimalsin ti me prej qapëkëne që... E qartë, e qartë. Oja më smëtris një motra i nisit. Po në fakt, a më shërbehu, sepse mëndimoj, kuptan? Nuk diskutojnë. Dhe krenare ti është motra i nisit pa tjetër. U bërë 20 vite karierë muzikore. Po. Me thënë, nuk du me dalë që... U bërë, në? Dil, dil, ku duar, se në erë dhe që të dashë. Jo, që të më kaq aktive. Dëshira, themun, edhe mendoj që nuk më kalon akoma. Nuk më kalon publiku akoma. Je rëzuar në njërë në thojza nga në profesionale? Me thënë drejtën, jam me shumë fatë që këto 20 vite kam qenë shumë afër publikut, me shumë... Në fakt, kam pas dhe bashkëpunëtorët shumë mirë që i kam bërë këngët e mia. Ite nuk është se jam vetëm unë. Një fakt, por e kam dashur shumë këtë... Unë dhe rënje, mund të kem, jo rënje, për shkëputje, mund të them, kam pasur kur kam lindur, se nuk isha impenjative për këtë. Më është dashur pak logjika për të rikëthyër, nuk mund të kthehe shkollaj, sepse trendi ndryshon, këngëtarë të rinë dalin, tregu është shumë i vështira, që më te për ne që kemi 20 vjetë është, lullëzimi mund ndodhi ke këngëtarët 2-3 vjetë dhe venitet, edhe është një lodhje shumë e madhe 20 vjetë 2 dekada. Energjisë, gjuarësi dhe shumë gjëra brëndë. Ta është dashur të fusim pak folkun, për të folur hapur, se ne jemi në shpinë tonë, për deri sa jemi sot ke e djelë. Edhe në është dashur të fusim edhe strategji në mes, për të ditur si të këthehemi. Për shumë, R&B-n unë e kam bërë në moshën 20 vjetë, sot jam 36. Edhe në basë rikëtimit të bebit dhe gjës më të bukur që Zotin fali, u desh pak teknik për të këthyër. Dhe mendoj që u gjetë një element që unë kam shumë koncert e sot, se kam kaluar pak sa ke folku. Që do bëjmë ne i gjësë sot, neve, po. Je para gjukuar në njëra, po në përgjësi janë përkraur nga fansat këto rrymat dhe zhandret e zjedronë? Këto janë zhandret që qarkullojnë, edhe me thënë drejtën, unë në këtë zanat jam edhe e di që shqiptarët i duan këto... Kushka që në klipi ytë më i para gjukuar, ose një kontraversale? Unë nuk ndjeme para gjukuar, unë ndjeme përkëdhelur, në fakt. Sepse më së miri, sepse nga këngët nuk është jam kompozitore ose kantautore, thjesht i këndoja të këngë të shkruara nga dikush tjetër, dëshira ime ka qenë klipet, dhe klipeve i bëj shumë i zmetin. Edhe them që me shumë shpirt i bëj ato, vetëm se kam gjithmonë probleme. Sa erë që kam klipe, si sot, që kam ardhë me zi eca deri kur erë. Ece, pa, ja blenë, do thënë, Ingrid Gjonit, do thënë, i blekësojt dhe edhe ecura. E kisha pa provë, kristani. Kam dhe dy pytjet fundit. Me cilën prej bashkëpunëtorve ke fituar më shumë para? Bëjmë qikë shumë nga cmime nga këto që i do publiku. Jo për tyrë ke gjepi jatë. Ska problem. Unë gjithmonë kam qenë në koncerte, gjithmonë kam fituar, por kam qenë më e vogël dhe
s'kam qenë shumë mirë këtu. Do të ne keci dhe dorë në shpuar. Po, se ti do të jesh. Bashkëpunime tani jo shumë të shpuar, tani jo, që jam e bebë jo. Tash ti ke përgjegjësira. Kur kam qenë më vogël bashkëpunim i suksesshëm ka qenë me Çilin, për shembull, që kemi shëtitur gjithë botën bashkë. Rreth 5 vjet me këngën Puçi Puçi, Buja asaj kohe, kompozimi Flor Mumajesit. Edhe kemi bërë për atëherë shumë vogla dhe çdo gjë na e hante garderoba, na e hante shpenzime pafund, flokët, extensionat që ndronim, milionat. Edhe du të them që me bashkëpunimin tjetër i fundit i suksesshëm që jam akoma shumë në punë, 8 herë në muaj. Jam e gjeton një zbulimi imi. Jo, po, jo, po kjo është një dyshë interesante dhe flitet shumë në qytet. Dyshë e thash unë, se thash për gjeto, nuk thash për vetë. Pyetja e fundit, se pastaj, ndërko që bëj këtë pyetja e Ervin Kurti eja. Ty të trëmbë më shumë. Që që qëmë të abja dhe këtë pyetja. Ashtë ti. E si zimi për thotë, kurti me të kuqe, do të rikë të apë, nuk shafë aty, jo. Do shafë të manë më shumë. Jo, kam qëftja bëj dhe këtë pyetje. Të trëmbë më shumë, braktisja e skenës, apo plakja? Praktisja skenës, unë në skenë do jemë dhe në një formë tjetër. Kjo është të përgjithë që kemi një formë tjetër. Plakja, vërtet nuk më tram. Do themi gjë më të trishtushme, që asë njërë nga ne nuk e ka takuar, po që nuk do shpëtojmë dot, dhe më trambi shumë dhe shumë më trambë, pak largimi nga jeta. Por plakja jo fare. Oke, ko dire të 36 vjeshtë akome. Mendoj që shdo njëri që është në mosh, ka të bukurin e vetë, e përshofë është të zonjas që janë në moshën e mamitim, janë shumë bukra, nuk të rëmë fare. Absolutisht, janë shumë fisnike. Fare. Manon, ti fute mi cikë më bërshëriz. Fute ju bërshërimi kështë në shumë fisnike. Ja, më ka ditu, mbaj, unë mbaj. Je ka që e egrë të, wasa e egrë që është ka lërës, se më do të an O të naqesh. Unë të të ashtë. O të naqesh. Vjen kërë që mbaroj biseta bashkë. Kujtë biseta bashkë, ta di të filloj. Jo, po të rrishë për e sot. Sot e ke taksur. Oj, grit. Zë dohet pysja, po më mi si ke shumë vitet në skenë, dhe si së hoqë që i do nga këto dzizami. Me te mina, gja gjithë kohës. Po kush është dorë, është njëri dorë nga gjurat që ka qef, se qdo, është dorë ti nga shumë gjëra, jo? Jo, po këto dzizat e mina, sikur dalje dhe një që nga moda. Jo, jo, fare. Unë ne tani shikojmë, referohemi diku, shikojmë dikë, kur s'po del nga moda Jennifer Lovës që dalë unë. Super. Ese mabe. Po me cilë jetën, që që gjithmonë puqi puqi, apo edhe një zënda një herë bashkë? Në shumicën e kohës, që ne jemi gati 20 vjetë mikesha, nuk kemi pas zënje të tipit të konkrete, apo të bëjmë diçka për njëra tjetërën. Por, sheri jonë më i madhë ka qënë në New York, që nuk e di si dollëm në mes njëmi vetave, të pa folura, nuk flisim, si ishim zënë për një lapsysh. Ishim zënë për te. Ishim zënë shumë keq. Po si mund zhjen dy gota dhe vitër për një lapsysh. Sepse një mikesha jonë, në asolli një laps, dhe me sa duke të ajo largua, nuk e mbaj dhe mund se kanë kaluar në 2010 në bëhet fjallë, dhe është vërtet të reale. Jo, sikur s'kështë të pani helaf sysh me sy. Jo, ne filluam të ndanim pronat në të moment, dhe thash, ajo ma dha mua. Dhe qiljeta të është ajo ma dha mua. Dhe më pas, neve me dollem në sken, të dyja prej dore, sa shu e kishim atë këngë. Performance. Dhe njërë është tërgonim shumë dhe me këtë, ajo kapja dorës tonë me njëra tjetër në ishte që... Ta tërgojim ty. Në të vërtet që ndodhi? Dhe në të vërtet, pastaj në mbejt i hatri shumë gjatë gjitë natës, nuk bunde vaki, dhe të nesëm e në mëgjes, ku shkuam për të ngrënë në mëgjes, e kaluam atët dhe kaluam e të qeshu dhe pas e bëm këtë klipin që morëm pak nga filmin që Mike dhe Rivale. Normal, a, shë vërtet. Me thënë drejten, në atik e grimi lam nam. Mirë që pranon pak. Rëngrit, si kur ishte vajzere, ti vazhdo ma koma të vajzere, po je bërnon. Që fatë kymë? Që fatë kymë vajzere? Dhe gjo vajzere. Vajzë voqë këllë atë. Gjo, dekolteja, po tashi, a je bërnon me një mblidho i qik? Ajo, realisht është. Po me plot përgjësi që është një nëshmullore. Absolutisht. Për zotin, nga pa me si të një. Po mime, dhe kjo, Manush, këto në basë është edhe shqetimi publikut që thotë, po si e hapur e këto, duhet të di... Unë tisha në vëndin tuaj, të më vinte dikush, të më nderonte në emision, të vinte me një gjë,
më thonjë za butiku, unë nuk do ta vlerësoja. Ju për ju të dy dhe për televizionin që ju përfaqësoni. Edhe për publikun? Nuk mund edhe për publikun, nuk mund të vish. Jo, nuk është vlerësoj. Duhet të vish. Ne gjithë vlerësoj. Absolutisht. Kalim ti tek pjesën. Ti po duhet shumë i butë njëherë, mos më ke gjë shoqë mbam. Jo, më jasëm por si ti po ngasmon shumë prandaj. Ngasoj si tani, ngasoj. Po vera. Tani shkojmë si tek pjesa e shtëpisë. Shtëpinë na ke bërë të ditur. Po tani, unë dyshoj që ti mund të bësh punë shtëpi lash, pas thash hekurose, zgatuash. I bën ti? Me thënë drejtën, i bëj të gjitha. Dhe kam përshtypjen që kokoja vogël thot që nuk kikim ke ingriti, se ingriti thot hiq kputcët ke dera. I bëj të gjitha, nuk flej gjum pa larë shpinë. Qa thua ti? Naqë? Ba, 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 ba. Të njëjtë gjë ka dhe Paridi, dhe Paridi është shumë fëmijë pastër. Me qemi tek Çuni, a ishin klasë 2, apo jo? Klasë 2, klasë 2. Shkon ti këte mbledit e prindërje? Në shkollë? Apo së di farin? Nuk shkoj. Nuk shkoj se jam gjithmonë në atë orar që nuk ka ridot, por shkoj ke xhami, kemi një shkollë shumë të këndshme, që kemi gjithë mundësi të hymë dhe të shkojmë sa herë, dhe shkoj ke xhami dhe të çupis aty, çik çik çik. Ajo thot, "Te mos i ka shku Paridi, se jam pak mami anksioze kështu, po. Dua të di." Aha. Kur bësh prank për klipin e magjinë për shumën. Edhe jo shumë mirë, thot, i them po pastaj se nuk vi dot se fluturoj, nuk ka problem, thot, është top fare, vjen tezja vetë se kemi mamin tjetër, Kaj, jo po. Biologjik. Që shkon djeg kalamaj. Inisje po Ilda? Ilda, Ilda. Ah, Ilda. Po, të ka emocionu ndaj njerë me to, mami im është më e bukur, a këtëse shkruaj ndaj njerë. Po, po, dhe di gjonë Paridi që jam e bukur. O, ti si e vetëm e bukur, ti e dhe si. Paridi nuk ka qenë asnjëherë aktiv në koncertet e mija, njerë e ka marrë në Shkodër, koncert dite, Shkuma Party, dhe ishte 4 vjetë që gjysë, dhe më shikon të këshu, nuk është, Paridi është i do brezin e ri, do këngëtarët e rinj, që kanë dalë tani shumë talentuar, rapist, noizin, stresin, i do të gjithë. Po, që një normal. Po, pa tjetër. Do shohësh në të ardhmen, po, reper, edhe... geni kaj artistik. Po. Edhe kur më ka parë muaj që vinin të gjithë bënin foto, dhe më shikon të këshu, po pëse bëjmë foto këtë me ty? E, jam e njërë, të thoshe. E, patër ko disa fotot Paridit. Po, Ingrid, po të të shof me vëmondje nga afër, edhe se shkenja sa dyshime ti, s'mi ke thëmë duket. Në lidhje me çfarë? Ka një ndryshim ajo rregull. Lidhje me çfarë? Po në lidhje. A ke vënë ndonjë gjë apo e si çka bë moma? Ja, po. Si çka bë moma? Po pse tiron? Do thosha Giti, do thosha fare Ingriti. Po ja, un kam bër buzët në 2010 kur un ka bër njëri. Ti ke ditur atë çka bësh? Jo, se dihet ishte i vogël tani që po. Ne kemi bër në një parukeri atje mi çfuar. Po. Po sa mi që e pranon një gjithë, se ka shumë të tjerë që thonë, jemi rritur, kemi dyrshuar, jemi pot njëjta. Ty bravo të qofë që e pranon publikisht. Ndë që është fat dhe dhurat kur lindi bukur. Po. Se do plakesh, se do të rrugullosh ditë shka një defekt të vogër, nuk ka asë gjithë keqe. Dhe plakja, se shikoj në jërë komente që thonë, filanja është plakur, është ligjë natyrës dhe plakja nuk është turp. Tani është dhe koha që rrugullojmë dhe në një gjë. Po. Shumë buzët i kam bërë, para sa jemi tani se na kemi na kalon 19, se jemi 22. Na kalon 19. 19. Po më miqi vjet, po 20 kanë. Dëgjoj, miqi bër buzë pa e ke pa higher impactën. Po ja kam parë. Dëgjoj. Për partnerin nuk po të pyes se do të ma numërosh mbasi të dalë. Sa s'përgjigjem fare, them natë mirë se jam vonë. Jo, jo, s'do të pyes. Po, të paktën a ke filluar punën për fëmijën e dytë? Do shumë punë, nuk e di a jeti... Jo, si jam, pra ne po të pysë ti. I fushës. I fushës që... I fushës? Jo, i fushës, jo. Nuk jam... A, jeti një familjar, dhe me thënë që... Po jam, po nuk kam akoma një lidhje. Fëmija, do të thotë që ti, sa ti kësh nga manushi, ta puthësh edhe ty, ta eqësh të pustani me dzidza që e bre gjithë shef, edhe të shkosh ke makaronat aty dhe të zish makaronat me vrapë. Do më thonë, ti e në punë e si për fëmijën e dytë? Do të qik punë, do në qik punë. Mirë. Do punë, ja. Po, nuk e kam. Ashtë e përgjeshme, po? Po, lëmë përgjeshme, po të themë. Ashtë përgjeshme shumë e madhe fëmija. A ka dikëm e cilin po punon që të bëjë fëmijën e dytë? Punëtor ka gjithmonë, po puna është... Puna është nuk e kemi vendosur. Se kemi vendosur. Nuk kemi gati. Okej. Se ndezis në. Nga punëtorit, isha dhe nuk thetu sa. Vetë the, vetë the. O ma nusha, ta prisho tani, me kaq dëllë. Ingrid Gjoni do qëndroj me ne, parëndetit një të ardhë. Parëndetit. Kemi performansa.